Mirë mbrëma, mirë se erdhët. Shenja e demit. Për shenjën e demit jemi futur në një fazë disi të çuditshme, më duhet të them, sepse ka një aftësi vërtet shumë të madhe për të rritur, për të zmadhuar, ka një aftësi vërtet shumë të madhe në këtë moment për të provuar dhe për të tërhequr në jetën e tij shumë gjëra të reja. Problemi është se këto nuk kanë që të perceptoj ende se cilat janë. Gjithsesi, mund të merr një ndihmë vërtet shumë të madhe nga shoqëria juaj për t'i perceptuar këto gjëra, nëse keni nevojë për këshilla, madje të këshillosh të drejtoheni aty, ose tek vëllezërit dhe tek motrat tuaj. Këta janë dy grupe, domethënë që mund të merrni këshilla vërtet shumë të mira, shumë të drejta që edhe ju, domethënë të jeni të sigurt për punën që do të bëni dhe dëshironi pra që të bëni në jetën tuaj. Këtu bëhet fjalë për gjithçka. Kemi një ditë e cila është vërtet shumë pozitive për shenjën e demit, është dita e shtunë, ndryshe nga çfarë ishte për shenjën e dashit, duke qenë se hëna gjatë asaj dite do të ketë një kënd pozitiv me Uranin, i cili në këto momente është i vendosur tek shenja juaj. Në të vërtetë gjatë gjithë javës në vazhdim, ky planet do t'ju mbështes vërtet shumë. Dhe duke qenë se Urani do me thonë edhe teknologji, të gjithëve do t'ju këshilloja që në një mënyrë ose në një tjetër ta përdorni teknologjinë në jetën tuaj për punën, pra për punën tuaj, në mënyrë që të mund të avanconi më thjesht. Ndërkohë që dita e Mërkur do të thotë edhe një kënd negativ midis planetit Mërkur me Hënën. Kjo mund të bëhet disi problematike tek vendi juaj i punës, me eprorët tuaj, pra mund të reagoni në mënyrë jo të shëndetshme, ose mund të merrni një feedback ose mund të veproj pra eprori juaj, pra kundrejt jush në një mënyrë e cila nuk është shumë etike. Kjo është edhe për këtë arsye një nga ditët më problematike që mund të përballeni, por fal kësaj, në qoftë se qëndroni të qetë, nuk reagoni në mënyrë impulsive, keni dhe mundësi që ta zgjidhni atë si problem dhe madje ta ktheni komplet në avantazhin tuaj, duke provuar veten tuaj, duke provuar aftësinë tuaj profesionale, pra. Dhe si rrjedhoj, e njëjta ditë, pra dita e Mërkur mund të bëhet edhe dita që më vonë do ta kujtoni si dita që filloi suksesi juaj në karrierë, ose ishin hapat e parë pra drejt një rritje vërtet shumë të madhe në karrierën tuaj. Përsa përket çështjeve sentimentale, në këto momente shenja e demit është në një fazë ku instinktivisht e konsumon gjithçka shumë shpejt. Kjo nuk do me thënë se kalon nga lidhja në lidhje, do të thotë që ndjenjat i konsumon shumë shpejt. Prandaj dhe çfarë ndjen në një moment mund mos e ndjen në një moment tjetër, çfarë do në një moment mos e doj në një moment tjetër. Për këtë arsye, këshilla ime do të ishte që të lidhim gjërat pak më tepër që të jetë në rrjedhën e tyre. Kjo normalisht nuk do të edhe na lodhë aq shumë, në qoftë se kemi nevojë për një ndryshim të vogël, këtë ta këshilloj me ngujnë, madje kjo fundjavë, pra dita e diel është data 8 mars, është shumë pozitive në lidhje me këtë temë. Do të këshilloj me ngujnë që ta shfrytëzoni në maksimum, në mënyrë që edhe gjatë gjithë javës të jeni me atë energji pozitive, pra dhe të përdorni edhe siç e thash edhe në lidhje me karrierën, po ashtu edhe për të kryer një farë stabiliteti. Duke qenë se vërtet java në vazhdim do të thotë edhe mundësi të pafundme pothuajse për të kryer burimet e të ardhurave materiale. Por, duke qenë se jemi gjatë retrogradës së Mërkurit, duhet thjesht të vëzhgojmë. Pra mos hidhni hapa në këtë moment, thjesht vëzhgojeni. Në lidhje me shëndetin, jeni një ndër shenjat e cila në këto momente mund të filloni gradualisht të lodheni në anën fizike. Kjo sepse keni shumë vendosje tek shenja e dashit, pra kemi shumë vendosje më themi tek shenja e dashit dhe domosdoshmërisht lodhet shumë sistemi juaj nervor në këto momente. Çdo gjë mund të fillojë që të duket si një pengesë shumë e madhe që nuk arrini ta perceptoni, jo më pastaj ta kaloni, dhe kjo gradualisht do fillojë që të prek anën tuaj fizike. Në mënyrë që të jeni më në kontroll të situatës, detyrimisht do t'ju këshilloja që të bëni pak më tepër sport, pra të jeni pak më tepër aktiv, që ta tepërojmë në këto momente detyrimisht nuk këshilloj, por që të jemi aktiv është e domosdoshme. Faleminderit edhe një herë dhe shihemi përsëri. Pafshim. Natën.